Nuk e di, nuk është edhe bash qysh me thonë që nëse gjindet të prindi biologjik mundet me kompenzu dit ose vjet ose diçka. Thjesht është një me pas identitetin me ta sjell, se pa identitet është njëri i humbur. Shkurtisht që po shpema pa rroj. Edhe ama ma shumë kom qef me zbulu këtë mister temin. Është që 36 vite mohat në sheft, pi dikuj që i konvenon kjo farpune. Nuk kum dash me po publike asni her, po e kum pa që une jam të dhon krah aty në njerëzve, me jetu të lirë edhe me vazhdu jetën ashtu që shë kanë dasht. Mu në të familje kum pas fjallë, kum ni që kur më kanë adoptu aty, ata më kanë adoptu me qëllim që nuk mbjetaj. Më thonë që e konë qëllim, se jeta jem me kalzon realitetin. Më thonë vlerësimi pej gjendjes faktike, shpijes që konë, prindve që konë të smutë të dytë, me invaliditet, prindi do më thonë baba adoptu së konë invalidi punës edhe plus në social, me 4 orë punë, me shpi jo për mi veti, edhe plus o bo adoptimi mrena mujit, plus jam dhonë në si fosh një në adoptim, jo si në s'kom nejtë në strej mor, as një ditë. Më thonë në ke që e moj men jetën të më është në qatë shpi, edhe në qatë ven. Po nuk e di unë tash pse më kanë lënë se nuk më me para gjuku as kanë. Nuk e di atë pjesë, ajo është do më thonë mjegull, pjesë që se njof. Ama e di një gjatë që ose kam pas presion të madhë, ose jam i vjellër, se më kanë thonë që mund është më konë. Për njerëzve profesionistë kësaj pune, jo për njerëzve thjeshtë. Nuk i di rrethonat. Në bazë të rrethonat, tash, unë jam dikun tjetër, ata janë dikun tjetër, ose edhe nëse janë afer. Edhe nëse di, nuk besoj se, apet nuk du me besu ashtu. Nuk du me besu që e di, edhe nëse e di. Se nëse e di një jetën të me që kom pas, atëherë ata si janë prind. Ata ose do të më konë vdekur, ose do të më konë shumë larkë që se di një jetën të me.